Këto jam dogone të xhamia e Mulla Ardian Sejdiut. Çfarë xhami e bukur, çfarë rregullimi i bukur. Ora gati 12 për namaz drekës, po xhamat nuk po shohas janë. Që të po mdukët po vjen janë. A je haxhia? A kesh unë qabe? Ja. Jemi këtu me fajikën dogone në xhamin e Hoxhës Ardian Sejdiut. Namazin drekën të falin veç shune kë, asë njëri s'te ka këtu, e qysh e qenëm derën e xhamis, Zotin e qetë dyrët e xhenetit mua ty. E Mulla Ardiani edhe me kona i veç vetë, qa ka me bon? Po gjemati të të nartë. Nuk ka i zantë, në ka në fjellë falet këtu. Po, normal. Çfarë xhamie na e të rregulluar, gjava. Are. Si kur në Arabi. Xhamie të mira si në Arabi. E tash pa besimtar thonë, as jam turk as arab. Une nuk kum ni halo as një hoxh të thonë Kosovë as Shqipni, që unë jam arab, a turk, a dishka, po jam musliman, jam shqiptar. E të pa besimtarët flasin, gjesin fjallë, gjise se janë turk, jam arab, ka thonë filone, a unë nuk di as një hoxh që ka unë jam arab, a turk. Mulla Ardian Sejdiu është musliman i pastër, hoxhi i ndershëm, kur se kum ni të thonë jam turk arab, po jam shqiptar, biri shqiptarkës edhe biri shqiptarit. Allah e në përmjesoft, Allah e në rregulloft.